18 nëntor 1999 për statusin e deputetit, kërkoj zyrtarisht të informohem si më poshtë vijon. Pyetja 1. Në cilën datë është bërë aplikimi për licencimin e Jet Bank? 2. Cili ka qenë aksioneri në momentin e aplikimit? 3. Në cilën datë jeni informuar për shitjen e aksioneve nga shtetasi Idan Avishai drejt kompanisë Jet Holdings BV? 4. Sipas të dhënave në QKB, shitja e aksioneve ka ndodhur në datë 26 janar dhe ndërkohë Banka e Shqipërisë më është përgjigjur në datën 12 shkurt. A mjaftojnë 15 ditë për të kryer gjitha verifikimet e parashikuara në kuadrin ligjor dhe rregullator në fuqi? 5. Oliver Hemer ka mbajtur funksionin drejtues në kompaninë Banka Jet dhe Constador Ltd në momentin e aplikimit. A keni kryer ju si Bankë Shqipërie verifikime për këta shtetës? 6. Sipas një dokumentacioni të Ministrisë së Brendshme gjermane, shtetasi Oliver Hemer është drejtues dhe ortak i kompanisë GRF Europe OU, kompani e cila vepronte për llogari të ENG Bulgaria në pronësi të Gal Barak. Gal Barak rezulton i dënuar në Austri për ngritjen e një skeme mashtrimi shumë famoze në Europë me kompaninë 4XFX, nëpërmjet së cilës kanë përfituar mbi 200 milion euro nga shtetas austriak, gjerman, zvicerian dhe tjerë. Pjesë e kësaj skeme ka qenë dhe shtetasi Oliver Hemer me kompaninë GRF Europe OU. A janë kryer verifikimet për këtë shtetas nga ana juaj? 7. Jet Holdings BV ka regjistruar në QKB kompaninë Jet Tech. Kjo kompani është regjistruar pranë Durana Tech Park. Pyetja sërish është, a do të kryej kjo kompani shërbime për bankën e licencuar Jet Bank? 8. Asnjë nga aksionerët nuk ka asnjë eksperiencë bankare dhe janë kompanitë krijuar rishtazi duke hyrë si aksioner të kompanisë Banka Jet vetëm pasi ju keni dhënë miratimin paraprak si Bankë e Shqipërisë. Si e krijuat bindjen dhe si vendosët për herë të parë të licenconi një bankë në Shqipëri me aksioner, individ apo kompani me zero eksperiencë bankare, kur qartazi, ligji dhe rregulloria në fuqi e ndalojnë këtë gjë në mënyrë kategorike?